Gjukara kushtetua se shtymë për pas zjedheve parlamentare shqyrtimin e qështjeve të nxeta politike. Me fillimin e viti 2021, vetë gjyshtarët kushtetua së njoftuan se do të shqyrtonin qështje dio vetëm si pas kose depozitimit të pative, por edhe të ndjeshmëris qëqërore që ato mbartin. Në sirtarët e gjukatës gjëndën të depozituara disa pati që kanë tensionuar situatën politike në vënd. E tjilë është ajo e shëqatës e bashkive kundër zjedheve vendore të 30 qërshori 2019, ku opozita bojkotoj pjesmarjen dhe i cilësoj ato të palishme. Ishtë antari gjukatës kushtetuese Bestik Muqi. Mendon se trupa gjysore duhet të shprehet, pavarësisht aktualitetit politik në vënd. Me i dhe të që gjukatë kushtetuese duhet, në vlerësim duhet të, të, të ishte shprehet për shetila brenda fatet e ligjore, pa pasur në konzirat faktet natyres të zhvillimeve të saktuar politike në Shqipëri që do të cilat do e normalet ashme në Shqipëri dhe do mësoj me gjukatë kushtetuese funksionale. Gjështja tjetër është padia e presidentit për vendimin e qeveris për shëmbin e teatrit, ku vendimare gjukatas mund të qëtësoj gjakret e një pjesë të aktorve që protestuan, deri në fund kundër shëmbis të ti. Së një rëthana të fakti që këto të qështë janë nuk janë shkërtuar, nuk i është në zgjidhe para zgjedeve të arshme në Shqipëri, dhe kjo naturisht lenjë në në kuptim që gjua dhe qëtuse nuk ka dashur të temi të të bëj vendimane saj, cilë mund të ketë implikimet saktuarës e jo naturisht në, në zjedit. Për herë të parë, presidenti Republikës ngriti pikpyetje për ndikimin politik të trupës së gjykatës kushtetuese, në të cilën disa muaj më parë kishte dekretuar edhe vetë Besnik Muçin. Megjithatë, është në vërsimin tim është normale që presidenti i Republikës në çështje që kanë interes të përgjithshëm, interes të rëndësishëm për publikun, të ndryhë dhe të shfaqë mendimin dhe opinion e tij. Në heshtje vetë shtatë gjyshtarët kanë zjedur që të qëndrojnë lark vendimeve që prekin politikën para zjedheve parlamentare të 25 prilit, ku pas kësaj date, do të duhet të japin vendimin pro ose kunder palis në pushtet.